Përshëndetje nxënës të klasës së 9. Sot do të vijojmë me lëndën e historisë. Tema për sot është Shqipëria nën pushtimin gjerman, shtator 1943, nëntor 1944. Si fillim, le të njihemi me rezultatet e të nxënit. Në fund të orës së mësimit, nxënësi do të jetë i aftë rendis masat që u morën për ngritjen e administratës në pushtimin gjerman. Listoj vendimet e Asamblesë Kombëtare të tetorit 1943 të evidentoj që ndrimin e forcave politike në Shqipëri ndaj pushtuesve gjerman. Të rendis disa nga vendimet e Kongresit të përmetit. Le të kujtojmë një orit që morëm orën e kaluar. Si u shfaqen reagimet e para të shqiptarëve kundër pushtuesit italian? Kush e kreu atentatin ndaj Viktor Emanuelit të tretë? Kur u mbajt mbledhja për krimin e PKSH-s dhe çfarë vendosi ajo? Kur u mbajt konferenca e pesës, cilat ishin pjesëmarrësit kryesor? Si u krijua organizata e ballit kombëtar? Cili ishte qëndrimi i tyre ndaj pushtuesve? Kur u mbajt marrveshja e Mukjes, çfarë u vendos? Pse u hodh poshtë marrveshja? Pasi t'i jepni përgjigje pyetjeve, vazhdojmë me mësimin. Organizimi shtetëror gjatë pushtimit gjerman. Më 8 shtator, Italia shpalli zyrtarisht kapitullimin dhe daljen nga boshti. Trupat gjerman pushtuan me njerë Shqipërin. Ata shpallën se do të rikthenin pavarësinë e Shqipëris dhe nuk kishin hardhur si pushtues, por vetëm si rjedhoj e nevojave të luftës. Ata ngritën administratën shtetërore. Më 14 shtator, 1923, u krijua në Tiranë Komiteti Ekzekutiv i Përkohshëm, i përbër nga 5 persona dhe i kryesuar nga Xhafer Ypi. Ai luajti rolin e një qeverie të përkohshme. Krijimi i institucioneve. Në 16 tetor filloi punimet Kuvendi Kombëtar, i cili disa ditë më vonë shpalli pavarësinë dhe neutralitetin e Shqipërisë. Ai abrogoi bashkimin personal të kurorës së Shqipërisë me atë të Italisë. Pasi kujtojmë se sipas propagandës fashiste, shqiptarët dëshironin vetë që të bashkoheshin me Italinë në vitin 1939. U anulua kushtetuta e qeshorit të 1939-s, ishte një vendim tjetër që u mor në këtë kohë. U emërua Këshilli i Lartë i Regjencës. Këshilli i Lartë i Regjencës do të përbëhej nga 4 persona, sipas komuniteteve fetare, ku në krye të Këshillit të Lartë të Regjencës u emërua Mehdi Frashri. Të tjerë ishin Lefnosi, Anton Arapi dhe Fuat Dibra. U zgjodh qeveria e re kryesuar nga Recep Mitrovica. Ndonse u deklarua se Shqipëria gëzonte pavarësi, gjermanët ushtronin kontroll përmes një generali të plot fuqishëm, i cili ishte Neubacher, që ishte për Ballkanin dhe për të gjithë Evropën dore. Pran generalit u krijua një shtab i qeverisjes i përbër nga oficer gjerman që kishin kontroll të plot, pothuajse në të gjitha institucionet që u krijuan. Po cili do të ishte qëndrimi i forcave politike në Shqipëri ndaj pushtimit gjerman? Pushtimi gjerman i gjeti forcat politike shqiptare të përçara. Pasi, pushtimi gjerman
ndodhi me njëherë pas marrëveshjes së Mukjes, e cila ishte hedhur poshtë nga komunistët. Monarkisti Abaz Kupi ndëshin proteste për hedhjen poshtë të marrëveshjes së Mukjes, u largua nga Fronti Nacional Qirimtar dhe shpalli krijimin e Partisë Nacional Zogiste Legaliteti. Fronti Nacional Qirimtar do të vendosej nën kontrollin e plot të PKSH-s, pasi përveç Abaz Kupit u larguan dhe njësër figurash të tjera të frontit, të cilët ishin kundër prishjes së marrëveshjes së Mukjes. PKSH deklaroi se nuk njihte ekzistencën e grupimeve të tjera të qendrës kundër pushtuesit. PKSH dhe Fronti Nacional Qirimtar mbajtën qëndrim të prerë ndaj pushtuesit të ri. Madje Brigata e Tretë goditi me top ndërtesën ku po zhvilloi mbledhja e Kuvendit Kombëtar. Njëkohësisht, filloi të mendoj edhe për pushtetin pas luftës. PKSH i kishte shpallur luftë ballit që më 1 tetor 1923. Pasi njësër figurash të ballit, PKSH i quajti kolaboracionist, pra bashkëpunëtor me pushtuesin e ri. Ndërsa Balli kundërpërgjigjet më 7 tetor, ku vetë kryetari i Ballit, Mitat Frashëri, udhëzonte çetat që të ndalonin veprimet ushtare kundër gjermanëve dhe t'i përgjigjeshin me armë çdo atentati komunist. Zhvillimet ushtarake në dimër 1923 dhe 1924. Gjatë dimrit 1923-1924, Gjermanët ndërmorën një operacion dëshkimor kundër forcave partizane, i cili njihet në historinë e Shqipërisë si operacioni i dimrit. Shtabi i përgjithshëm i Ushtrisë Nacional Qirimtare, së bashku edhe me misionin britanik, u rrethuan gjatë këtij operacioni në pyllin e Çermenikës. U desh ndërhyrja e brigadës së parë sulmuese, të drejtuar nga Mehmet Shehu, për të përballuar këtë sulm. Ushtria gjermane u shkaktoi humbje të ndjeshme forcave të Ushtrisë Nacional Qirimtare. Por, në pranverë, Ushtria Nacional Qirimtare arriti të organizoj dhe të kryon të brigada të reja. Ajo vijoj sulmet kundër ushtrisë gjermane gjatë periudës së pranverës dhe verës. Në pamje, keni ushtrinë gjermane në operacionin e dimrit. Kongresi i Përmetit u mbajt nga data 24 deri në 28 maj të vitit 1924. Ai mori vendime të rëndësishme për të ardhmen e pushtetit të Partisë Komuniste të Shqipërisë. Në këtë kongres u morën këto vendime. 1. U krijua Këshilli Antifashist Nacional Qirimtar, i cili do të luante rolin e parlamentit të përkohshëm. Në krye të këshillit do të zgjidhej Homer Nishani. U krijua Komiteti Antifashist Nacional Qirimtar, i cili do të luante rolin e qeverisë së përkohshme. Në krye të Komitetit Antifashist Nacional Qirimtar, u zgjodh Enver Hoxha. Një vendim tjetër i rëndësishëm ishte ndalimi i kthimit të mbretit Zog në Shqipëri. Ndërsa Enver Hoxha
pal, komandant i përgjithshëm i ushtrisë. Kongresi i Përmetit hodhi bazat e pushtetit të komunistëve pas luftës. Ky ishte mësimi për sot. Për çdo paqartësi më shkruani. Detyr keni ushtrimi 1, faqen 128, ndërsa detyr shtëpije, tek rubrika mendoni, arsuetoni, interpretoni, keni pikën 2. Qëndrojmë në shtëpi, duke kujdesu për shëndetin. Mirupafshim.